gruaja më e vjetër në botë është ndarë nga jeta. Personi më i vjetër në Europë ka vdekur në moshën 116 vjeçare. Gruaja u nda nga jeta në banesën e saj në Itali. Maria Giuseppa Robucci, e cila jetonte në qytetin juglindor të Foggia, festoi ditëlindjen e saj të 116 në 20 mars. Në intervistat e mëparshme, gjyshja ja atribuoi jetgjatësinë e saj besimit në Zot, dietës së shëndetshme dhe shmangjes së pirjes së alkoolit. Ajo ishte gjithashtu personi dytë më i vjetër në botë. Robucci u bë person më i vjetër në Europë në dhjetor të 2017-s, kur spanjolja Ana Vela vdiq në gjumë në Barcelonë, ndërsa u bë italiana e tretë në histori që arriti moshën 116 vjeçare dhe vazhdoi të jetonte edhe për 90 ditë të tjera. Robucci lindi në 20 mars në 1903 dhe jetoi në dy luftrat botërore. Për shumë vite punoi në një lokal në fshat me bashkëshortin e saj. Çifti kishte 5 fëmijë, 3 djem dhe 2 vajza, si dhe 9 nipër e mbesa dhe 16 stërnipër e stërmbesa. Funerali i Robucci do të organizohet nga Këshilli i Qytetit. Vdekja e saj vjen pasi gruaja më e vjetër në Britani, Grace Jones, vdiq javën e kaluar.